Po ja, nënën ata që po lypin qinshe, kqyre. Kqyre që atë me punu në Evropë këtu, kqyre. Këtë këtu mi pas të ru, o ja, nënën. Ani pa thujnë do i keni ngrejt senet. Këto që s'kam punu kurrë në Kosovë, këqyri në Evropë me ikë, mos jam synë, janë ju që keni hongër të shi shumë, se Evropa konservonin për hunë po ta qetë kë nënën. Ikë, se këto i vetë edhe me ikë. Gjithë këtë shkollë të kryme, por se kom moment që dje punën, me punu këtë farë punë, turqve, kjo është punë e turqve, na s'jena për këtë punë. Na jena për naj taksi, sigurim, populli vujtë për dashni, ka ja nënën e gjinekologu duft më bo bre nënën. Kështu ku këna përfundu. Bile që ta të rritë që kësha thonë, mirë jeni mu që në Evropë, kështë merë me TikTok. Me nej trandafil, me nej pësen ju gjunë i kush, se s'ban Evropa, s'është për neve.